Pyetja është, kur qytetarët nuk e dinë sa është buxheti, si mund t'i adresojnë qytetarët kërkesat bashkisë, dua rritje kaq, dua shtëpi, dua rrugë, dua kosh, qerdhe etj. Kur nuk e dinë sa para. Universiteti Luara si vazhdon të ndjek traditën e leksioneve të hapura, duke sjell pranë studentëve ekspertët më të mirë. Këtë të martë i ftuar në Fakultetin e Drejtësisë ishte Afrim Krasniqi, politolog i njohur, njëkohësisht drejtues i Institutit të Studimeve Politike. Ai diskutoi me studentët e Luarasit mbi bilancin e qeverisjes vendore në Shqipëri, veçanërisht në ato parime që kanë interes qytetarët. Në praninë e Rezan Akonomit, dekane e Fakultetit të Drejtësisë, Krasniqi ftoi studentët e interesuar të bëjnë pjesë e projekteve në kuadër të praktikave për të përgatitur profesionalisht për të ardhmen. Nëse neve do kishim bërë dhe një marrëveshje për te leksioneve të hapura me Institutin e Studimeve Politike, ne mund të mundsonim studentët që kanë ambicie dhe kërkojnë që të jenë pjesë e sondazheve që ju bëni, pjesë e mbledhjes së statistikave, dhe ata pastaj mund të përdorin vetë për nevojat e tyre, për studimet e tyre, për eset apo për projekte që mund bëjnë të ardhmen. Unë ju dërgoj edhe projekte çfarë ne kemi dhe ju na thoni që këtu ka grupe që kanë interes. Individi që duan bëjnë praktik, ne ndihmojmë për shkuar dhe deputet të saktuar. Kushdo nga ju që do ketë interes, është i mirë pritur. Drejtuesi i Institutit të Studimeve Politike ka diskutuar me studentët e drejtësisë edhe mbi transparencën e llogaridhënies në organeve të qeverisjes vendore në vendin tonë. Bilanci realizohet me synim për të analizuar se cilat janë hapat për të përmirësuar qeverisjen vendore dhe për të përfshirë universitetet në këtë proces. Krasniqi e vlerësoi Fakultetin Juridik të Luarasit si një ndër fakultetet më të mira në vend, me kapacitetin e interes për Institutin e Studimeve Politike. Është e rëndësishme për të bërë një bilanc të gjendjes, për parë çfarë ka funksionuar mirë dhe çfarë ka funksionuar gabim dhe kush është roli që mund të luajnë qendrat akademike universitare siç është Universiteti Luarasi në përmirësimin e bazës ligjore, në përmirësimin e praktikave qeverisjes së mirë, mirëqeverisjes dhe në përfshirjen e studentëve dhe stafeve pedagogjike në këtë lloj procesi. Instituti Studimeve Politike dhe universiteti kanë rënë dakord për të bërë një shkëmbim eksperiencash, për shkak se në këtë fakultet gjenden Fakulteti Juridik dhe është një nga më të mirë në Shqipëri dhe si i tillë ka kapacitete dhe interesa për ne temat për cilat ne kemi. Në kuadër të kombinimit të teorisë me praktikën, Universiteti Luarasi do të vijojë me leksionet e hapura, duke sjell eksperiencat më të mira për studentët. Ofrimi i praktikave të tilla bashkohore synon formimin e liderave të së ardhmes të denjë për tregun e punës.